Me ngjalljen e tij, Krishti e lartësoi përfundimisht dinjitetin e njeriut, të cilin e rrezon padrejtësia, dhuna, gënjeshtra, pasionet, mëkati dhe në përgjithësi e dërmon vdekja. Perëndi njeriu Jesu, me pranimin e vullnetshëm të pësimit dhe duke triumfuar me ngjalljen e tij, poshtë gjithçka që poshtëron dinjitetin njerëzor. Kremtojmë pikërisht këtë triumf që i hapi perspektivë të tërë ndritshme qenies njerëzore. Në këtë të krem të plot drit, kisha jo na këshilon të ndërgjegjësohemi më shumë për dinjitetin që na ka dhënë Perëndia. Motra dhe vlezër, sot në ditën e gëzuar të Pashkës, kisha jo na fton të ndërgjegjësohemi se dinjiteti është kryesisht një çështje e brendshme që lidhet me bërthamën e personalitetit njerëzor. Ngjallja e Krishtit na frymëzon të bëhemi qeliza jetësore të shoqërisë, të cilat përpiqen për dinjitetin e bashkë njerëzve tan dhe të popujve që ju është bërë pa drejtësi. Siguria ngjallësore i fal dinjitetit të çdo të krishteri besimtar, frymëzim, qëndresë dhe dinamik të veçantë dhe për të rinë vetë ndërgjegjshmërinë tonë brenda dritës paskale. Gëzuar dhe për shumë vjet Pashkët, Krishti u ngjall.